Unë jam pjesë e ekipit të Partisë Socialiste dhe rrjedhimisht jam pjesë e betejës që është duke bërë Partia Socialiste në këtë proces elektoral dhe para së gjithash se do dëshiroj këtu karrierën time personale, votën për mua natyrisht dëshiroj edhe punoj çdo ditë për fitoren e Partisë Socialiste, për rezultatin e Partisë Socialiste, me bindjen e plot se Partia Socialiste aktualisht është alternativa më e mirë qeverisë në këtë vend. Dhe ngjarjet e fundit dëshmuan pikërisht këtë gjë. E kanë bërë më në një kuptimin e kanë bërë më të vështirë procesin, e kanë bërë më të dhimbshëm realitetin politik në vend, por nga ana tjetër unë besoj se kanë bërë më të lehtë zgjedhjen e qytetarëve në 25 prill në garën ndërmjet alternativave politike. Ata duhet zgjedhin dhe besoj unë se kanë më të lehtë të zgjedhin atë forcë politike që ju garanton atyre siguri, qetësi dhe vështrim nga e ardhmja dhe ajo është Partia Socialiste e Shqipërisë. Për sa i përket individëve që janë, ne që jemi pjesë e ekipit e strukturave, më duhet të them që Partia Socialiste është një kombinim shumë i mirë, ende është një kombinim shumë i mirë i gjeneratave në Partinë Socialiste dhe i të tre gjeneratave në Partinë Socialiste dhe është gjë pozitive për Partinë Socialiste, por edhe për qeverisjen e vendit, ruajtja e kësaj balance, ruajtja e të tre këtyre grupime ose kategorive në mënyrë që të secila prej tyre sjell eksperiencën, pra të kemi një kombinim të shkëlqyer të eksperiencës, të përvojës, të energjive për të krijuar një skuadër sa më eficiente.